Kuvendi Komunali Gjilanit në praninë e personaliteteve dhe mysafirëve të shumt nga Kosova, Maqedonia e Shqipëria, ku ka marrë pjesë edhe ambasadori Qemail Mingjozi, sot në kuadër të shënimit të 11 vjetorit të pavarësisë së vendit, ka zhvilluar ceremoninë nderimit me titull qytetar nderi të tre personaliteteve të rëndësishme: profesorit Irakli Koçollari nga Shqipëria, afaristit Femi Fetahu, si dhe veprimtarit Ilir Mustafa postmortum. Lutfi Hazir, kryetari i komunës, ka thënë me këtë rast se pavarësia e Kosovës është një akt që shënon sublimimin e kërkesës së qytetarëve për të jetuar të barabartë në këtë pjesë të botës dhe shënon hapin më të madh në histori drejt afrimit të shqiptarëve në Ballkan. Pasi bëri një vështrim mbi rrugtimin e gjatë të popullit shqiptar për çlirim që nga koha e kryengritësve të mëdhenj e Këndej, kryetari Haziri u ndal te periudha e viteve të 90-ta e Këndej, duke thënë se personalisht i përket brezit të Republikës, një lëvizje kjo gjithë popullore e udhëhequr nga Ibrahim Rugova e deri te organizimi i njësive të para për luftë. Se kam qenë vetëm 22 vjeç, kur më shdash me gjithë njërë më të mirë të kësa jone për të pregadit, për të bindë në latë barë, dhe me vonë për të pregadit për këtë rrugë të shtirë. Dhe naturisht ne kemë pas pak më shumë se tjertë në këtë ekip për arsye të besimit dhe besueshmërisë madhe që e kemi pas. Shpadir Kajtasi është njëri prej parëve me çfarë kisha arsimer në banesë Prishtinë dhe lidhjet tona edhe miqësore edhe familjare kanë qenë më të forta, ka qenë njëri parë që do zgjidh. Mandej mendimin e tij kam zgjedhur dhe Ramiz Ramadanin në Nasser Latifin për të dërguar dhe përgatitur gjitha këto kombe. Dhe në shkollë unë kthy dhe kanë kryu misionin e vetë, naturisht. Dhe të tre janë gjallë sa të mesin tonë dhe janë pjesë e punës dhe institucionëve dhe jetës tonë publikë. Por kolekte tonë që nuk kanë rri me përfundu luftën për shkak të sakrificës tyre, betën pjesë e pa rrushme dhe pjesë që dhe ne dhe respektojmë dhe në fundë. Njeriu i dytë që sot e ka nderuar me këtë titull Komuna Gjilanit është Femi Fetahu, i cili si i ri ishte detyruar të braktisë vendlindjen, ndërsa tani është kthyer për ta ndihmuar zhvillimin e saj, si një biznesmen shumë i suksesshëm dhe ndër investitorët më të mëdhenj. Postmortum është nderuar veprimtari Ilir Mustafa, i cili ka vdekur në Francë dhe është i liri më i madhi që ka pasur Gjilani. Ai është sinonim i njeriu të palodhshëm në lobim për çështjen kombëtare në diaspor, i cili në Gjilan ka lënë gjurmë të pashlyeshme, ka thënë ndër të tjera shkryetari Haziri. Një fjalë rasti ka mbajtur edhe ambasadori Mingjozi, i cili ka thënë se sot është një ditë e rëndësishme për Kosovën, por kjo nuk është një ditë e plotë, sepse mungojnë këtu dëshmorët dhe martirët e kombit, të cilët dhanë jetën e tyre për këtë liri. Është një ditë feste, është një ditë e bukur, një ditë e gëzuar. Kosova, që me pavarësinë e saj dhe në sot, ka e etapë të rëndësishëm, drejtim të demokracisë, drejtim të shtetë ndërtimit, dhe detyra jonë sot është që ecim për para, të vejmë më gurë të tjera themeli për ndërtimin e shtetit, për ndërtimin e demokracisë. Dhe nga në tjetër jam shumë miqzuar që jam këtu në Gjilan, që është një pjesë shumë e rëndësishme, jo e Kosovës për e kombit, jo thjesht nga vendodhe geografike, për po kontributin e madh që ka dhënë në historinë shumë shekullore të kombit shqiptar. Irakli Koçollari, Fehmi Fetahu dhe Arben Mustafa, i biri i Ilir Mustafës, janë falenderuar veç e veç për nderimin që Komuna e Gjilanit u ka bërë atyre duke u andar çmimin më të lartë qytetar nderi. Shpresa Kurteshi, kryesuese e kuvendit komunal, e ka përmbyllur këtë solemnitet në Gjilan, duke thënë se Kosova ka bërë një rrugtim të gjatë, shumë shekullor, me sakrifica e flijime për të arritur deri tek kjo ditë.